I rrethuar nga lutjet e qindra besimtarëve të krishterë të ardhur nga mbar veriu i Shqipërisë dhe më gjerë, Kosova e Malizi, trupi pajiti i peshqve të Sapës Monsignor Luciano Avgustiniu përcoll sot për në banesën e fundit, e cila do të jetë në kriptën e katedrales Nën Tereza në Vau Idejas. Në meshën e lamtumirës së i peshqve të Avgustini, i dërguar i papës në Shqipëri, nunci apostolik i Mzot Mulinari Inglez, lexoi letrën e Atit të Shenjtë, ndërsa mikusi i vëllai i Mzot Lucianos, i peshqve i Kosovës i Mzot Dot Gjergje, mes dhimbjes e mbajti fjalën e rastit. Nuk e di, cilit prej jush nuk do të dridhej buza sot, po të detyrohej të flas për këtë njeri kaq të mrekullueshëm. E lema mua që me duhet të belbëzoj këto fjalë për mikun tim më të shtrejtë të jetësimit, i cili na la me mua atëherë kur pritën më së shumti prej tij. I lutem hyut që të më forcoj me qëndresën e pathyeshme të fesë. Edhe pse zemra në nda përgjys, prap do të dim të përballoj me fejt, trishtimin dhe me uratëdhimin. Ashtu, si që ju mbështrojmë ju, popull i dashur, kur vdesin të afërmit tuaj. Ne i lutemi Zotit të na dhuroj duresën e Jobit, kur Zoti i morri atij gjithçka. Atë qësi të Davidit, kur nuk e dëgjoj uratën e tij dhe ja mori të birin. Guximin e Maris për të qëndruar në kryqin e Krishtit të kryqëzuar, kur ja rrëmbyen dhe e kryqëzuan. Po ashtu i lutem hyut që të marrën një copë gaze nga zjarri i shpirtit shenjtë të tij, e të djegë buzët e mia që t'ju flas goja ime në këtë moment kaq të dëmshëm për gjithë ne, sidomos për kishën e Shqipëri, për dioqezën e Sapës, për familjen Avgustini dhe për gjithë këtë popull që e ka dashur. Ne të gjithë shpresonim që ky do të jetë e ardhmja e kishës në Shqipëri. Shumë kush në mendjet e veta, po dhe në përgjithësitë që bardhinin, thurnin plane se ku dhe si do të shfrytëzonin më mirë zellin e tij baritor, aftësinë e tij drejtuese dhe kapacitetin e tij shpirtëror. Në anën tjetër, kisha e Sapës me xhelozi kujdesës që të ruante barion e vetë që mos t'ja merrnin, sepse e donin shumë. Por ja që rrugët e Zotit që kanë të pashërtueshme, vullneti i tij i pandryshueshëm dhe planet e tija të pakuptueshme. Hyë e pas ka përgatitur atë për amshim. Vullneti i tij pas ka qenë që të ngritë në fronin e shejtërve dhe në shoqërinë e engjëjve të vetë. Kurse si duket, neve të gjithëve me këtë humbje ka dashur të na i shkun shpirtin, që gjërat e shohim me dritën e fesë. Na ke lënë një amanet, jo mu personalisht, Monsignori, ma ka lanë këtë amanet, ja ka lanë krejt dioqezës së Sapës, e amanetin të gjithë ne shqiptarët e dim që duhet me e çu në vend. Amaneti Monsignorit është i shkruar këtu në katedralen tonë. Pajtohuni me Zotin dhe me njëri tjetrin. Dioqezë e Sapës dëshmoje dhe realizoje këtë amanet të i peshqve tonë, që të pajtohemi dhe të jetojmë paqë me njëri tjetrin. Presidenti i Republikës, Zoti Bujar Nishani, autoritetet të tjera shtetërore, ato të politikës dhe diplomat të huaj në vendin tonë, morën pjesë në ceremonitë e lamtumirës së klerikut të lartë katolik, teksa u vlerësua roli, vepra dhe kontributi i Monsignor Lucianos.
Monsignori ishte një nga ata njerëz që ka dëshmuar në këto vite se ishte njeri që e pranonte çdo gjë me dashuri, me përkujdesje dhe i shërbeu më të varfërve të më të varfërve. Im Zot Luciano Agostini ishte bariu shembullor, një meshtar që rrezatonte me të gjithë qenjën e tij për kushtimin e njeriut ndaj Zotit, ndaj Krishtit, ndaj të mirave. Ishte një adhetar i flakt. Dha kontribut të madh në ndërtimin e infrastrukturës shpirtërore të kombit dhe në këtë dioqez që është një nga më të lashtat dhe më të njohurat të kishë shqiptare dhe kishës katolike botërore. Është një humbje për ne të gjithë që jemi këtu, sepse kemi humbur jo vetëm një klerik shembullor, por edhe një njeri shembullor. Unë personalisht kam njohur Luciano Agostini qysh nga 1997, ku luante gjithmonë një rol shumë pozitiv për popullin, për kishën, për gjithë ne. Pjesë e ceremonisë së lam të mirës së Ipeshkëve të Avgustini ishin dhe autoritete lokale nga Puka të kryesuar nga kryebashkiaku Gjon Gjone, si dhe përfaqësues të forcave të ndryshme politike. Monsignor Luciano Agostini u nda nga jeta të dielën pasi humbi betejën me një sëmundje të rëndë. Ai do të mbahet mend gjatë për kontributin e vyer pas krizës nëpër të cilën kaloi Shqipëria në vitin 97, ndërkohë që ishte një dorë ngrohtë për të varfrit dhe të sëmurët, ndaj të cilëve ofronte përkujdesje të vazhdueshme.